Falënderim i takon Allahu dhul gjelal, i cili na ka bë prej dinit islam, i cili vetëm është i pranum të Allahu dhul gjelal, pasi që Allahu dhul gjelal në Kur'an pëthot, inë dine, inë Allahin islam. Feja e vetë me pranume të Allahu dhul gjelal është feja islame. Salavatet më sinqerta i takojnë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Këto salavate janë bi familjen e tina të pastërt, po ashtu pra, këto salavate janë bi shok të tina të rima dhe besnik, po ashtu këto salavate në atakojnë edhe neve, të cilët kemi dëshmu që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është i dërgumi i fundit i tina. Sot o vlezën, do të mundohemi me shpjegu pak se qysh e niske ditën për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Zakonisht e kishte tradit për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem më falën gjysën e natës ose ma shumë se gjysën e natës. Falke namaz natë për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe para sabahit bike pak me pushu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe pushojke të këtër tisa nuk e nike e zonin e Bilalit. E kure nike e zonin e Bilalit, u qojke edhe mas pari her, e marke misfakin edhe i pastrojke dhont. Sallallahu aleyhi wasallam që me pasën gojën e pastërt, që me falderu Allahun dhul gjelal, i cili i dha jet apet me ungrit në sabah. Edhe e kënojke një dua, e cila dua është, Elhamdulillahi ledhi ahjana, ba'de ma ematena wa ilehi nushur. Që dhe me thonë falderimi të akonë Allahu dhul gjelal, i cili në anxali neve, ha? Se kem dekt e në anxali, ndërsa rinxalja ka më konë të kush të Allahu dhul gjelal. E pastaj, e ngoj ke Bilalin duke e thirë e zonin, e kur thoj ke Bilalin Allahu Ekber, Allahu Ekber, pe Ameri sallallahu aleyhi ve sellem halat i shpja vetit të ngu e zonin, thoj ke edhaj Allahu Ekber, Allahu Ekber. Masën e apet, thoj ke Bilali, Allahu Ekber, Allahu Ekber, pe nga merit e shpia vet, e përsërit ke e zonin duke thonë Allahu Ekber, Allahu Ekber. Masën e thoj ke Bilali, eshhedu e la ilahe illa Allah, edhe pe nga merit e shpia, eshhedu e la ilahe illa Allah. Masën e apetaj, eshhedu e la ilahe illa Allah, pe nga merit e shpia, eshhedu e la ilahe illa Allah. Masën e eshhedu e në Muhammeden Rasulullah, Pejgamberi thëke, wa ana ashhadu anna Muhammeden Rasulullah. Edhe unë po dëshmoj që Muhamedi është i dërguar i Allahut. Masanej haya ala salah, haya ala salah, e thëke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la hawla wala quwata illa billah. Masanej apo thëke haya ala al-falah, haya ala al-falah, apo pejgamberi thëke la hawla wala quwata illa billah. Masanej thëke Allahu akbar, Allahu akbar. Edhe pejgamberi apo thëke mas Bilalit Allahu Ekber, Allahu Ekber, të shpia e vetë, la ilahe illa Allah, edhe pejgamberi thëke la ilahe illa Allah. Masi esos ke e zonin Bilalit, pejgamberi alaihi selam, mas e zonit e kënojke një dua. Allahumma rabbe hadihi da'wati tamme, wa salatil qaime, ati Muhammedin il wasilete, wal fadilete, wa derrajet rafia, wa ba'athu maqama mahmudan alladhi wa'adta. Do thot e kënojke këtë dua, e cila dua kënohet do thot mas ezanit, për të cilën dua ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kush e kënon këtë dua do ta meriton shefatin tëm ditën kur dalim përpara madhnisë së Allahut dhul xhelal. A kuptuam? Do thot mas parë herë nikë ezanin edhe përsërit kë. Masi që i kishtë pastru dhomët me misfak. E masën e kënojke këtë dua. Masi e kënojke këtë dua, u qajke për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, edhe marke abdes. Marke abdes. Ose si të kishtë nevoj me morë gusull, marke gusull. Ose ka dhe njëherë për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, asë nuk marke abdes, asë nuk marke gusull, për atë rësye se qajo faza mes namazit natës edhe sabahit, veç kishtë e ra pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem me ishtri i kocit e veta, ama zemra nuk i flenjke duke e përmend Allahun dhul gjelal. Edhe u qojke me qatë abdesin e natës, e falke
sunetin e sabahit. Kishte tradit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që sunetin e sabahit me fal shkurt. E kënojke në recatin e parë elhamdulillahin, edhe mas elhamdulillahit e kënojke një sure shka ketë e dina përmensh, kul ja e juhel kafirun. Masën e apetu qojke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në recatin e dytë e kënojke elhamdulillahin, edhe masën e kënojke mas elhamdulillahit, kul hu allahu ahad. Shqoni, e kishte tradit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sunet e sabahit me i falë të shpia vete me kul ja e juhel kafirun edhe me kul hu allahu ahad. Na për disa rivajete po vjen se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në recatin e parë të sabahit e kishte tradit me lexu ajetin numër 136 surës Bekare, ndërsa recatin e dytë e kënojke ajetin 64 të surës Ali Imran. E u interesova për këto dy ajete, subhanallah, të dy ajetet folin për madhninë Allahu Dhul Gjelal e ma në fund përfundohen që na jemi musliman. Po thot Allahu Dhul Gjelal Kur'an në ajetin 136 surës Bekare, kul amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahim wa ismail wa ishaq wa yaqub. Thuj, unë i zuna bes Allahu Dhul Gjelal qashtu që i kanë zonë bes Allahut Ibrahimi, Ismaili, Ishaki, Jakubi, Esbati, wa ma utje Musa wa Isa, edhe qajo që ka dhonë Musës edhe Isës, wa ma utje nebijune min Rabbihim, edhe qajo që ka dhonë në pengamerve për parameje, la nu ferriku bejnë ahadi minhum, wa nahnu lehu muslimun, na nuk bojna dalim mes pengamerve, që ka në konë për parameje, ndërsa unë jam për muslimanve. Që ta jetë e kënojke, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dhënë herë në raçatin e parë në sunet sabahit. Ha, një ajet, veç. Edhe pi që sajna, masën e fukahat thonë që i banë me kënue një ajet veç në një raçat. Masën e në raçatin e dytë e kënojke, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ajetin 64 të surës Ali Imran, që ka dhe me thonë, kulja ehlel kitab, o ju i thartë e librit, ka për qëllim jahudit edhe ka për qëllim krishterët, se atinëve do thotë ju ka ardhën qitapi, su kush ka na ka ardhën neve qitapi. Te alew ila kelimetin se wa imbej nena we bejnekum. E jani, në një fjallë për bashkët, shka është mes juve dhe mes neve, cila është, ella na abude illa Allah, që mos të adhurojna na tjetër përvesa Allahu Dhul Gjelal, wela nushrik e bihi shejha, edhe Allahut mos të i përshkrujna na shok. Wela jet të khidh ba'du na ba'den erbaba, edhe as ju as na mështë mormi pra zotë në tjetë përvesa Allahu Dhul Gjelal. Fe in të wellow, po nëse ju e këtheni shpinën, qka? Fe kulu shhedu bi enna muslimun, thuni pra që na jena musliman. Ka dhe njëherë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në recatin e dytë e kënojke ajetin 52 dhe 53 surës Ali Imran. Çka do të thonë, felemma e hasse Isa minhumul kufra, qale men ansari ila Allah. Qale al hawariun, nahnu ansarullah. Isa alayhi salam, ka dhënë herë kur e pake që populli vet po don me shlu udhën, thoi ke kush është ai i cili më ndihmon mua? E ato që ishin ansar, ndihmtar të Isës, thoshin na ina të ndihmu, po ti dëshmo përpara Allahut Dhul Gjelal që na jemi musliman. Edhe masi që i falke këto dy recate pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sunet sabahit, u shtrike apet te shtrati i shoqes vete. E nëse ishte qut shoqja e vete, bajke muhabet me ta. Po nëse jo, e në qojke pi gjumit, i thëjke hajde që use mo, a bon vakti sabahit. Qështu pra do të mukon muslimani. I pari do të mu qu, se zakonisht gratë kanë tradit me flet pak ma shumë, e ti mukonën, qaj i cili e qënë prej gjumit për me falë sabahin. E pastaj pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem pushonte nejte të shpia e vete tek të erti sa nuk umleshin muslimant në gjami. E kur umleshin muslimant në gjami, vike Bilali edhe i thojke pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, es salatu ja Rasulullah, hajde dil falna neve sabahin, oj dërgumi Allahut Dhul Gjelal. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pasën shtëpijën në
murin e xhamisë. I ka pas 9 oda për rreth xhamisë. Sikur me thonë këto kancelaria tona na çka i kena këtu nga në xhami e para kancelarie dyta, e treta, e katërta, e pesta, e gjashta, 9 qasi oda për atë arsye se i ka pas 9 gra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E Bilali e ditke se të cila shtëpi është, e shkoi ke, i thoi ke, u mbledhën muslimat apo del me na falën namazin. E dal ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mihrab. Edhe i drejtoj ke safin, edhe i thoj ke musht një safat, se drejtimi i safit ashtë prej drejtimit apo prej plotësimit të namazit. Edhe anis ke pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam me falë namazin e sabahit farz. Se sunet pra i falit të shpia, e që dahi anis ke me falë dhe thëtë qka, farzin gjami. Kër anis ke pejgamberi aleyhi wasallam me falën farzin e sabahit në gjami, e kënoj ke elhamdulillahin, kadal kadal elhamdulillahi rabbil alamin e pushojke masën e arrahmanir rahim pushojke maliki yawmiddin pushojke iyyake na'budu wa iyyake nasta'in pushojke ihdinas siratal mustaqim pushojke siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin të thot kadal e kënojke edhe masën e janiske pejgamberi alayhis salam me kënuë pi Kur'anit. Reqatin e par e zgat ke pak ma shumë me Kur'an, ndërsa reqatin e dyt e zvoglej ke pak ma pak. Sa kënojke, thojnë shok të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem e kishte tradit në sabah me kënu pak ma gat, në një reqat i kënojke 60 ajete, ka da njëherë tek të erti 100 ajete. E në ditën e gjuma e dallojke që në reqatin e par e kënojke surat të seqde, ndërsa në reqatin e dyt e kënoj ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam suratul insan. E masën e kishte tradit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që masi e kryke namazin me thonë estagfirullah, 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 duke u kthi ka ona e djathtë ose ka ona e shmajt që shkrehet imami jonë. Masën e thëjke Allahumma ente selam, o Zot, ti e shpëtimtari, o minke selam, edhe pi ti e vjen shpëtimi, të barë këteja dhe lë gjelali vel ikram, edhe i bajke zikre tjera, të cila dhe thot i kishte e tradit pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam mi bo, dhe thot mas namazit sabahit, e të ato zikre e kishte me bo të sbi, duke thonën elhamdulillah, duke thonë subhanallah, duke thonë Allahu Ekber, duke e kënue të sbidovën, fjallën Allahu la ilahe illa hua l-hajjul qajjum, se qaj i cili e kënon këtë ajet, Allahu dhul gjelal, ja qonë dy me la që mërë në ditës, edhe erun për ditën të këtër të sa të bëhët akshomi. E masi që i kryke këtë këto, edhe bajke dua tjera, të cilat janë dua të sabahit, të cilat i kemi për obligim se cili pineve mi kënu, në të cilat dua, bëhët dua për shnetin tonë, për trupin tonë, që Allahu dhul gjelal me narujt ka e djatha, me narujt ka e majta, me narujt pi për mi, e me narujt që mësë me nashlue toka pi nërfuni, e me narujt Allahu dhul gjelal që dikush mësë me nabon eve zulum, ose na dikuna mësë pi bo zulum, që mësë pi bo punt, qashtu qish nuk nga ka ahije, po qashtu qish nga ka urnu Allahu dhe pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, atëherë vishin hizmet qartë, shkankon kohën e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, me do ibrika ose me do en, në të cilat ibrika apo të cilat en kishte ujt ftoft, edhe e lutëshin pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam me shti dorën e vetit ajo ena, përshka me bo ujn me bereqet që banor të shpijave masin e me picet uj, shka e ka shti dorën pejgamberi aleyhi wasallam të qaj uj me pas drit edhe me pas nur edhe me pas bereqet pi kujna pi bereqetit rasulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Qështu pra e niske ditën Resulullahi sallallahu aleyhi vësallem, e qaj i cili donë mja përnga për nga merit sallallahu aleyhi vësallem, duhet mja përnga në këtë mënyrë. Pasi që thojke për nga merit sallallahu aleyhi vësallem, dyre qate sunet sabahit, jo farzi, po sunet, dyre qate sunet sabahit, të unë janë matë dashur edhe matë mira, se krejt dunjoja edhe qka konta. Lumë për atë njeri, lumë për atë njeri i cili është i tharë i Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, i cili qohët në sabah, i cili merë abdes, i cili pastrohët, i cili e falderon Allahun dhul gjelal, që i ka dhonë jetë e pastaj,
ju drejtohet Allahu Dhul Gjelal, duke dëshmue njësien e tina, e pastaj falë sunet sabahit, e masene e falë farzin, edhe i qonë familin e vete me falën namazin e sabahit, e pa dyshim, që kjo është një familje me të cilën është i knasht Allahu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Lus Allahun Dhul Gjelal, me nabo për atinve, qëka e pasojna sunetin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e mësë me nabo për atinve, qëka kur vjen vakti i sabahit, i vjen shejtani, alehi lane, edhe po vjen marrë me përmenën, fjallën, po qështu është e përmenë të hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i pëshur në vesh, i pëshur në vesh, edhe nuk ja ban nasip që mengue e zanin e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili e zanë sot, jo gojarisht, po me mikrofon kënohet, dikun 50 vate, dikun 100 vate, dikun 500 vate, mikrofonat për badjava, kur t'i pëshur shejtanin vesh, se nin mo, edhe i ka përcen që ki hajr edhe që ki bereqet, edhe nuk mundë dhe thot me uquhe prej shtratit vetë. Lumë për ata, të cilët e falin namazin edhe e nisin ditën, qashtu që shika nisën Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam. E kulu kauli hadha, wa stakfirullahi li wa lakum, wa akhiru davana, en ilhamdu lillahi, rabbil alemin.